Gjatë periudhës nga 19 dhëri 25 shkurt janë paracitur 820 rastet të të prekurve nga gripi apo 40.8%. Më pak se javën para prake njofton instituti për shëndet publik. Pjesa më e madhe të prekurve i takojnë grup moshës 15 dhëri 64 vjeq, kurse më shumë raste janë registruar në Kavadar, 180 dhe në Strumic 134. Si pas të dënave në institut për shëndet publik, gjatë javës janë registruar dy rastet të vdekjeve si pasu e së mundjeve që asocojnë në grip. Shqipin. Bëhet fjal për personat të moshës 49 dhe 65 vjeqë nga Shkupi dhe Velesi për së mundje shoqëruese dhe të pavaksinuar kunder gripit sezonal. Gjatë sezonit të gripit janë registruar një mbëdhjet viktima nga së mundje që asocojnë në gripin. Pes janë nga Shkupi, kurse nga një viktim shënojt në Veles, Kumanov, Negotin, Gostivar, Demir Hisar dhe Shtip. Gjasht janë të grup moshës 15 dhe 64 vjeqë, ndërsa pes janë bëgjasht 65 5 Në sezonin 2023-2024, numri përgjithshme rasteve me grip shkon në 12.741. Në krasim me sezonën e kaluar, rastet janë rritur për 55.5%, kurse si pas modelit të 13 viteve të fundit, ka ullit rasteve për 19.1%, njofton nga Instituti për Shëndet Publik.